Largimi i të rinjve në emigracion, përveç nevojës për punëtor fason, ndërtimi bujqësie, tregtie të shërbimeve të sezonit veror, ka shkaktuar dhe krizën për ushtar me pagesë, të cilët nuk po gjenden, megjithse oferta që bën qeveria është joshse. Më 1 mars 2023, Ministria e Mbrojtjes bëri thirrje publike për punësimin urgjent të 400 ushtarëve me pagesë, por fakti që këtë thirrje përsëriti në media para 3 ditësh zyra e rekrutimit në shtabin e përgjithshëm, tregon se asnjë nuk po preferon të punësohet në ushtri. Madje në thirrjen e dytë po kërkohen 450 ushtar të moshës 18-27 vjeç për efektiv toksore detar me pagë të përhershme në 5 lloje të shërbimeve të forcave të armatosura për të zëvendësuar ushtarët që janë larguar. Sipas informacionit, largime ka çdo ditë ndërsa ministri Niko Peleshi dhe varësit e tij në shkelje të platformës së NATO-s për rekrutimin dhe stabilitetin e organikës nuk kanë marrë masat për të përballuar zëvendësimin e ushtarëve me pagesë ose për nevojat e emergjencës në situata të tilla. Sa për saktësim, kjo ikje nuk është dezertim nga misionet, detyrat apo operacionet ushtarake, por ndërprerje e kontratave të rekrutimit për shkaqe sociale që i kanë bërë të ditura, pa çka se Ministria e Mbrojtjes po fshi realitetin dhe të vërtetën e largimeve. Aq shumë po e keq përdor qeveria strukturën e ushtrisë shqiptare, sa të larguarit thonë se kanë kushte të këqija trajtimi, paga të ulta dhe presione nëpërmjet vendit të punës, e bllokimit të gradave e mosdërgimit në misionet e paqes, nëse nuk shërbejnë edhe si ushtar partia. Detyrimi për përdorje partiake i një force militare, strukture NATO-s, është skandal qeveritar e shtetëror, siç kanë vepruar ish-ministret e mbrojtjes Mimi Kodheli dhe Olta Gjaçka. Por edhe ministri aktual Niko Peleshi, që i kanë përdorur ushtarët me pagesë dhe në shërbime pastrimi gjatë fushatave elektorale, ndërsa kryeministri u bëri thirrje policëve të mblidhnin vota për Partinë Socialiste. Pas këtyre largimeve, Ministria e Mbrojtjes është aq në krizë për ushtarë me pagesë sa në thirrjen publike e zyrtare për aplikime punësimi. Ministri Niko Peleshi thotë që pranohen edhe individ me arsim 9-vjeçar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.